Mirë se erdhe të dashur miq, jemi drejt për së drejti në ekranin e Top Channel, në episodin tashmë 70 të programit Art Kant në sezonin e ti të tretë. Jemi takuar sërish, ashtu si kurse gjdo fundjavë në këndin ton të artit dhe sigurisht me një historik tashmë të konsoliduar. Do të kemi po ashtu shumë surpriza edhe për këtë episod, do të kemi pa tjetër vepra të zjedhura me shumë kujdes, do të kemi edhe tëftuar interesant, tëftuar protagonist, tëftuar autor të veprave që do të na flasin dhe sigurisht që do të mund t'i bëjmë pyetjet më drejt për së drejti, pra t'i zhbyrojmë jo vetëm procesin e tyre krijues, por le të themi edhe një jetëshkrim të tyre. Përpara se të filloj për të prezantuar të ftuarit e sotëm, unë edhe njëherë duhet përmend shitjen që ne kemi realizuar javën e shkuar. Pak a shumë ne e përmendëm atë që kurse ishim në një transmitim të drejtë për drejtë të shumë në shkuar dhe vetë artisti Ria Maril Duruqi ishte i ftuar në program dhe vepra e tij që nisi me një çmim fillestar goxha më modest u shit me vlerën 9000 euro, kështu që e urojmë edhe njëra Marildon, edhe patjetër e përgëzojmë edhe artistin, por patjetër i themi faleminderit edhe Blersit që besoi dritaren Art Kant dhe që sigurisht të gjithëve ju Blerës që keni zgjedhur që të blini piktura në përmjet ekranit dhe t'i besoni sugjerimeve tona në Art Kant. Se kush do t'jeti ftuari sotëm, unë duaj që t'a zbuloni në përmjet një inserti. Ndjekim një jetë shkrim të dashur miq të piktorit Zef Shoshi. Dhe rikthehemi në studio për të prezentuar të ftuarit e pjesës së parë. Me një krijimtari më shumë se gjysmë më shekulli, Zef Shoshi është një nga artistët që kanë krijuar në dy kohë të ndara asimetrik. Por edhe pas rënjes së ideologjisë komuniste dhe perdes së hekurt, arti dhe veprat e Shoshit vijuan të ruajnë frymën realiste. Si produkt tipik i stilit akademik dhe realizmit socialist, e padali jashtë kuadratit të tillë figurativ. Shoshi ka lëvruar gjithashtu jo vetëm pikturën akademike, peizazhin, portretin dhe natyrën e qetë, për dhe temat historike, ashtu edhe jetën e njerëzve të thjeshtë, njeri unë e ri dhe personazhe anonime me gjeste të lira, të cilat na i shoshit në detaje situata shpërditshmërie. E veçanërisht, gratë me veshje shumë gjyrshe dhe paraqitjen e detajuar të kostumografisë së krahinës së Zadrimës, gura e inspirimit për larmin e gamës kromatike të ti. Janë të njohura tablot autorit nga lufta nacional çlirimtare, ashtu si edhe tablot për udhëheqjen e kohës, cilësia dhe realizmi të cilave përcaktojnë në një farë mënyre edhe të artmen e tij. Kujtojmë veprat Portreti i Enver Hoxhës, Gjumë Gjumë Popullin, Enver Hoxha gjatë luftës nacional çlirimtare, Bisedë për Tokën, Mbledhja e Moskës e të tjerë. Në këto piktura që në atë kohë njohën disa shumë fishime si portrete zyrtare të udhëheqjes, mundësua nga në tjetër një farë lirie për jetën e ti, por edhe realizimin e veprave të tjera si Burri me Shat, Gruaja në Pun, Aviatori, Vajzat Puntore të Superfosfatit të Laçit, Prashitja, Partizanët e të tjerë. Për të ides për të cilën u realizuan, sot, në një kohë kur piktura e realizmit socialist gjithnjë më shumë merr vlerën e kompleksitetit qëmbart, këto vepra kanë gjithashtu edhe vlera dokumentuese të një kohë. Pas vitit 1990 e gjejmë sërish në realizimin konstant të temave të preferuara të tij, por se tani më edhe më me shumë gjyra, ku vlejmë për të përmendur vepra si Malsoria, Malsori, Zadrimoria, Mirëdytoria, Gruaja Shkodrane apo edhe Nudot. Zef Shoshi nuk është vetëm një piktor i rëndësishëm shqiptar, por edhe një vizatues i shkëlqyer, një skicues par excellence. Në vizatimin e Shoshit, del në pah një elegancë lindur, evidentohet një koherencë dhe përqëndrim konstant, karakteristika këto të cilat e ndjekin që nga fëmijëria, qysh atëherë kur vizatonte Detin e Ulqinit, apo kopjonte Kanavacën e Da Vincit. Për Shoshin, studimi i subjektit nëpërmjet vizatimit bëhet me të njëjtin seriozitet si procesi për përfundimin e pikturës. Jemi rikthyer të dashur miq, ashtu sikur se e kuptuat, një ndër të ftuarit e mi për sot është piktori Zef Shoshi. Mirë se erdhët në program.
Shogjetëm. E pashë po shikonit me vëmendje insert. Ju pëlqeu? Jo, mirë, interesante ishte. Mjaft e plot kështu si krimtari, domethënë jemi ishte më pëlqeu, interesante ishte. Ju falenderoj. Në fakt ai është një tekst që ne kemi përdorur edhe burimin e Galerisë Kombëtare të Arteve, ndërkohë që unë dua të prezantoj edhe të ftuarin tjetër, profesor Edison Çeraj, një artist dhe kurator arti. Tashmë një mik i programit, mirë se erdhët. Mirë se u gjeta. Në fakt, profesor Shoshi, kur ne po ndiqnim insertin, pjesa përmbyllëse ishte pikërisht skicat dhe vizatimet tuaja. Dhe unë shoh që në studio ju më keni sjell disa skica dhe vizatime. Po, mendova, po, me që janë bocete fillestare për para për veprën. Atë më lejoni që ta prezantoj, sepse sigurisht që ne kemi një vepër nga autori Zef Shoshi, që ai e ka sjell në programin ton, sigurisht një vepër që ne ja u propozojmë ju të dashur miq. Bëhet fjalë për vajzat e fshatit që qëndron edhe në murin e studios son, 59 dhe 78 cm, akrilik dhe vaj mbi kanavac është teknika. Kjo është një vepër e vitit 2017 që ne e propozojmë me çmimin fillestar 3500 euro. Në fakt, unë kam ardhur në studion tuaj, ju kam bërë një vizit dhe së bashku vendosëm që kjo do të ishte një vepër e përshtatshme për Artkant. Përse ju insistua dhe në fakt kishit një afrimitet, një përzemërsi me këtë vepër? Cila është historia për te i saj? Duke i thash edhe disonit në bisedë për para aty, në krahasim me subjektet të më parshme të zadrimës, materialet e cilëve të janë marrë drejt për zdreti nga natyra për të realizuar tablo të ndryshme. Kjo është një kompozim i trajtuar mbi bazë të fantazisë më shumë, në bazë të përshtypjeve të përgjithshme që kishe unë në përgjithësi edhe duke i skicuar në bocete të ndryshme. Ja, për shembull, këtu është një skicë. Mund ta shohim edhe në detaje qendrimin e figurës aty, po merë me mend të shtje e vitit 61. Pra, skisat fillestare për të vepër kanë qënë vitit 61. Po, do më thënë, interesante, po. Edhe këto tjerat, pastaj janë të viteve tjera, të vitit 89, kjo. Kjo është, kjo tjetra e 97-ës, edhe së fundi kjo, që është më afër zgjidhjes kësaj këti kompozimi. Të kuptaj. Paka shumë ka diçka në ngjyrat që për të realizuar këtë kompozim. Pra, siç e thash, të më thënë, kjo nuk është një kompozim me materialet të mbledhura drejt për zdreti nga natyra. Si është pjesë imagjinatës suaj? Është më shumë një krijim i imagjinatës time, si mund tjetë një grupim i tillë i fshatarëve, të më thënë. Kjo është e gjitha, të më thënë. Profesor Shoshi, ju në fakt keni patur një lidhje shumë të fortë me zonën e zadrimës, edhe nëse duhet të kuptojmë veprën tuaj, duhet të kuptojmë pikërisht këtë lloj marrëdhënie gati-gati organike që ju keni me fshatarët e asaj zone, siç janë edhe vajzat e fshatit, me kostumet shumë ngjyrshe, me peizazhin relaksues. Përse ju ka thirrur zadrima kaq shumë? Tashi, kjo histori fillon që nga koha kur unë kam qenë në lice artistik. Edhe në këtë pikpamje ka ndiku edhe tim i madh që ka qenë një piktor amator. Ai më propozon në përmjet burit tezës që ka pas punu, ka pas sjell makinat shirëse nga Austria, i pari që ka sjell makinat shirëse në Shqipëri, dhe shkonte në përfshatra për të fshirë grurin, në kupton? Edhe ajo më prezanton me një familje atje në fshatin Plezh, afër Bushatit, Karshi Bushatit. Që nga viti 1955, unë kam shku në këtë familje deri në 62-shin, me periudat caktume të ndryshme. Bile edhe kur kanë qenë me studime jashtë shtetit, në 60-ën kam shku prap në fshat për mbledh materiale edhe për të realizuar punë të më vonshme.
Ne i pamë edhe një sërë në fakt që në studion tuaj ka shumë motive të zadrimës, pejsaje shumë gjyrëshe, kostume shumë gjyrëshe, po ashtu. Diploma liceut, për shumë, dhe diploma liceut është marrë me subjekt nga zadriman, agronomi që u fletë fshatarve për grurin, në kuptonë? Edhe më vonë pastaj diploma që u pa dhe aty në këtë prezentim, diploma gjithashtu fshatare që shkojnë në punë, ka qenë prapë me temën e zadrimës. Ka dominu me i fjalë shumë për një periudhë kohë të gjatë këto subjekte të kësaj zone. Edison, ju si shikoni tablon e Zef Shoshit? Letë flasim më konkretisht për këtë shkim. Për herë të parë dhe... Sigurisht, impakti parë është që më tërheqë, më shumë për dy element, për kompozimin dhe për ngjyrat. Gjatë kohës që ju po flisin dhe po e shihat disa herë, merdhen disa asociime me disa autorë njohur, si që është Gogeni, për shemë, kur shkon në ishujt në Tahiti, për të shkputet pra nga Parisit. Historia ti është fantastika. Shkon dhe bën ato tablo që i kemi parasysh gjithë, dhe më tonë tjash zakonçme, sidomos në ngjyrë dhe gjithë elementet e mundshëm, pra rigjen vetën, rigjen ngjyrë, dhe një farë mënyre, njëjta gjë më duket dhe me Zef Shoshin në këtë rast. Pra, rikthehet tek zadrima, përbadhet me të, e merë mali për të dhe e mban gjatë si malë, si vërtetësi dhe aty është më bërimor. Pikrish kur subjekti buron, kur nuk është imponuar, si që dim, si që ndodhi para në ndjetët për mes ideologjisë së erët të ati sistemi cili lënoj gjithë gjë, jo vetëm pjesën e ardheve pa morë duke e futur në një kufizim të jash zakonshëm në tërsi gjithë gjë. Kështu që burimorja është gjithmonë aty, pavarësisht se mund të flej për periudhat saktuar, si shkak e një presion ideologjik, politik, apo nga herë dhe autocensurës, sepse problemi nuk është shumë të censura që vjen nga jarë sësash, nga herë të autocensura. Pra, kur ne e privojmë veten, kur ne e kufizojmë veten, edhe aty ku nuk ka pse. Pra, krijohet një kompleks shumë i fort brenda individit, jo vetëm në rasin e artit, po në çdo fushë dhe në çdo veprimtari tjetër të jetës. Kështu që, pavarësisht kësaj, ajo burimorja mund tjetë e fjetur, por vjen dhe shpërthen në momentet caktuara dhe nxjerr në pa shumë çka nga ajo çfar të zhdash, të harrosh, apo të privosh prej saj dhe shfaqet me disa forma dhe mënyra të cilat edhe vetë autori nga herë që ditët me. Kur e shikon, në fakt, po, kur e shikon një tablo të përfunduar, ndë njëherë ingre edhe pyetje vetës, nëse është kjo vërtet ajo që kisha imaginuar në fillim, por duhet këthem pak Zef tek fëmijëria juaj, si ka qënë ajo? Para se të flasë për atë, desha të shtoj këtë që i theksoj edhe Disoni, që kritikët e kanë theksu pak të kun ndikimin nga post-impresionizmi të kun. Të Gogenit e të Van Gogu, të kam pas, e kanë vlerësu, e kanë cilësu këtë gjë kritikët. E desha them që të bashkohet... Edhe ju keni ta hitën tuaj. Që tha Edisonin. Ta shti, kuptohet që në fëmijëri, do më thënë, janë shfaqur ato aftësitë e mija. Mesi ju ka thyrë piktura. Po, si shtotë edhe i matë, ne kemi shku shpesherë në ulqin që kemi pas kushrit e babës aty, dhe vizatimet e mijat parët kanë qenë horizonti detit me anijet. Sa vjetë mund keni qenë? Mund kemi qenë 5 vjetë, që asë këshu, paka shumë, të më thonë. Pastaj gradualisht i matë, duke qenë se i shifte aftësitë e mija, kur kam qenë në 7 vjeçare, më jep të detyra për të kopju vizatimet e Leonardos, të tablos Beteja Algjarit, ke parasysh? Po. Ne kemi, qysh atëherë, kemi pas një libër Leonardo e la sua skola. Ka qenë një ndikim këmi mjeshtër i madhë botëror për ju? Po, sigurisht. Periudha e rilindës italiane ka pas një ndikim të madhë në krimtarin
Në fillimet e krimparimit. Edhe kompozimet. Edhe kompozimet tuaja shihet diçka tjetër, elemente rilindjes të periullave të më mbrapsme, vetëm veshja, pastaj vjen në një mënyrë sigurisht më përpjekja për të qenë më bashkohor, bën dhe këtë lloj harmonie ndërmjet një kompozimi, po themi, deri diku klasik dhe një shpreje ngjyre dhe një metamorfozë ngjyre e cila synon bashkohorën, synon dhe identitaren, siç e përmendëm edhe më përpara. Nga ana tjetër, Zef, ju keni studuar në Leningrad, apo në Institutin Riepin, aty ku edhe shumë shqiptarë tati brezi shkuan edhe studuan artet. Teknika ju kanë djegur për gjatë gjithë jetës suaj, pra cili ka qenë brumosi aty, çfarë ndikimi kanë pasur ato vite në jetën tuaj të mëvonshme artistike? Periudha e studimit në shkollën e Peterburgut, domethënë sot që quhet Peterburg, ka pas një ndikim të madh në formimin tim profesional në avancimin e pikpamjes artistike. Duke qenë se ishte një shkollë në atë kohë ku shkova unë, ajo përkujtonte 200 vjetorin e themelimit të saj, domethënë. Pra kishte një histori të konsoliduar. Një shkollë me shumë rëndësi dhe me shumë vlera që ka lënë një trashëgimi të madh tek artistët rusë, domethënë. Pastaj sigurisht edhe duke vizituar dhe muzeumet dhe Ermitazhin, që ishte një nga muzeet e mëdhenj të Evropës, edhe muzeu rus natyrisht, po natyrisht atmosfera e shkollës ka ndikuar shumë, sepse aty ki parasysh përzgjidheshin student me konkurs, edhe ishin më të përzgjedhurit student që futeshin në shkollë. Çfarë pikturonit më shumë në atë kohë? Për shembull kam lexuar që edhe nudot i preferonit, edhe kishit madje edhe modele aty që... Po, natyrisht, fillonte nga viti i parë, fillonte vetëm me portretin, pastaj kalonte në vitin e dytë, fillonte edhe nudoja, në vitin e tretë vazhdonte po ashtu prapë, në vazhdimësi, deri në vitin e pestë, kanë qenë nudot, kanë qenë gjithmonë si detyra të domosdoshme për aftësimin e profesional të piktorit. Po ti në vetvete, çfarë të trisëm shumë? Kompozimi, imaginata juaj, portreti, pejzazhi? Tashti, si që në fakt në sajt të portretit të parë që realizova unë mas liceut, portretin e gjyshës, u bën shkak që unë të dalja shtetit, sa ju pëlqyë. U pëlqyë, po, ishte një arsye që ju t'ju jepni në studimin jashtë. Ishte një shkak që të më jepesh bursa për jashtë, më thënë. Edhe portretit gjithmonë ka qenë në vëmendjen time, gjithmonë në krimtarin time. Janë realizuar shumë portrete të ndryshme, ndaqë intelektualve, ndaqë fshatare, ndaqë bashkohorë. Dhe më thënë, ka qenë një pikë e rëndësishme referimi në krimtarin time. Ndërko, me qënë sejmi të portretet, një ndër portretet më të famshme që keni realizuar pas këtimit nga Rusia, ka qënë portretit diktatorit Enver Hoxha. Ju zëllët a bënë atë në mënyrë vullnetare. Përse? Qëfar ju tërhoqë, përse donit që ta përjetësonit në tablon tuaj diktatorit? Ashti, ishte koha në të mënyrë që duesh me realizu, si me tha, një portret të tijë, kupton? Dhe e holla një vizatim me karbon në studio, si mas një fotografie, dhe ajo që detrish doli shumë mirë si vizatim, pastaj gradualisht për të hedhur në pikturë patë shumë probleme, se ishte materializimi me ngjyre, kupton, kishte probleme, dhe më thënë. Kam pas më probleme me për të realizu më tejtë, më thënë. Bile patë edhe shqecimi, më dollën disa flucka kështu, nga shqecimi. Po nëse, që dothe, për shumë nëse diktatori nuk e pëlqente atë portretë? E jo nuk përfundonte, varet si ishte oreksi i ti apo i të tjerve që donin, do më thonë, të flisnin në emër ti. Ishte shumë komplekse. Me gjitha të leta quajmë një
po themi një lloj taktike apo një lloj strategjie të autorit për të mbijetuar artistikisht në kohë. Pra një lloj haraçi që i duhet paguaj me shumë mundim, me shumë në formë krejtësisht mekanike, pa të buru në mënyrë pa diskutueshme, dhe për të kaluar motej dhe për të qenë i lirë, pra sa mund të ishte i lirë në atë kohë, për të bërë disa gjëra të cilat sikurse e dim në rastin konkret të autorit, motivet e zadrimës dhe pra veprat që kanë bënë me zadrimën. Për qenë më i lirë. Çka tjetër natyrat e qeta apo peizazhe në përgjithësi janë ndoshta fal pikërisht atij haraçit që është dashur të paguaj. Sigurisht është qëndrimi personal dhe është zgjedhja e autorit se çfarë bën, por dallimi është shumë i madh. Është sinata me ditë ndërmjet tyre dy gjendjeve. Zoti Shoqi, u pëlqye ai portret? Natyrisht është pëlqyer, kuptohet. Edhe kur atëherë në atë kohë u hapë për të parën herë galeria jonë e artëve. Galeria Kombëtare, po. Edhe dëgjoja nga populli, po shkojmë të shohim portretin e Enver Hoxhës, thonë. A edhe u shtypë, u riprodhu, dhe u vendosë shpeshe. Në postera, në libra, në... Në u riprodhime, për të vunë për zyra, kuptonë edhe. Po, me fjalë pati mjaft Jehovë. Kush e ka parë në studion tuaj? Pra kush e pa vetë diktatori apo e kontrolloni njerëz të tjerë nëse? Jo, në atë kohë erdhi në studio për ta pa Ramiz Alia. Se ishte interesum, domethënë sepse në atë kohë punonte edhe Shaban Hysa punonte tablon në themelimin e partisë. Edhe me këtë rast ai vjen edhe tek ai edhe tek unë për të pa realizimin e punës, domethënë. Pasi ju bët atë portret, karriera juaj, pra krimtaria juaj e lirë, morë një këthes pozitiva apo në fakt jo? Ju ishtë një lojë si që keni qënë? Në fakt, po ta marrë ishtë më dhe në krasim i thashe dhe disonit më përpara, dhe më dhënë që deri në atë kohë kam qeni qikësi më i slirumë, sepse mërëshë me subjektet e zadrimën si mas qefit dhe si mas knajtësisime. Me këtë periull fillon një farë periull e pak më... Më angazhuar. Më angazhimit politikë, si të thunë shëndi. Për tablot kompozicionale... Me gjithse, edhe ato, për shumë, tabloja që paracitat aty, Bisedë për tokën e Enver Hoxha në Skrapar, ka disa kualitete në pikpamjet të ngjyrës, kuptonë materializimit të ngjyrës, edhe ka... Ka diçka më të avancume në kuptimin e piktorik. Në farë mënyre, ju i keni hapë punë vetës. Po, se pëlqyën punën të vetës. Deri në atë periudhë, pak nësi shtot dhe vetë autori, që kam qenë lirë, apo jo, pare se ta bënjë dhe portret, ka punu motivet ndryshme, kompozime, lirika, nëse mund të quajmë, gjëra nga mot... Edhe pejzajet. Nga mot nërshën, pejzajet, natyrat e qeta. Portretet, fshatarasht, po të trajtu me ndryshe, trajtu me i farë shlirimi. Kjo fazë kur është kjo, kur një alarmojme më shumë se shduhet, është kjo pjesa e autocensurës, e presionit kohës, dhe më thonë, për të mos e humba të që ke, dhe të rohë është paguash diçka, për të arrujt atë që ke. Po, shumë artiste kam bërnat. Shumë artiste kam bërnat. Por është qëndrim, kuptohet, është qëndrim personal, disa kanë zjellë të mos e bëjnë, disa kanë zjellë tërhiqen totalisht, dhe të mos merën, po të thujse me asgjë. Disa tjerë e kanë bënë në mënyrë totalisht ideologike çdo hap tyri në artet pamore apo në fushat të tjera. Kështu që është gjithmonë çështje shumë individuale ajo pjesë. Por ka shumë rëndësi më mrapa për te pjesës individuale dhe qëndrimi që ne mbajmë në shoqëri është pjesa, ka një të vërtet moral aty, pra të cilën nuk i ikim dot, sa do që ne mund të anveshim, mund të justifikojmë, vjeni moment ku ne duhet mbajmë qëndrim moral, pavarësisht se mund të jemi artist apo jo, çfarë lloj profesioni apo drejtimi që mund të kemi, ka diçka që na bashkon që është kjo pjesa e njerëzore, është mbi të gjitha pjesa lirisë që nuk ka të bëjë vetëm me artin, po me çdo fushë dhe me çdo segment jetës. Okej, mirë, ndërkohë unë kërkoj regjisë që në lup, nëse ka mundësi që insertin që sapo prezantuam, ta kemi të paktën për të parë edhe një herë ato imazhet, qoftë edhe portretin, qoftë edhe tablon gjumë me popullin, në cilën unë dua të ndalem tani. Ka qenë i vështirë realizimi i saj, sepse është një tablo shumë e madhe dhe nuk e di nëse
ju është kërkuar retushimi ndonjëherë ose ndryshimi i personazheve në tablot tuaja, sepse edhe le të themi balancat politike ndryshonin apo jo? Jo, jo, ajo natyrisht duke qenë se u angazhova në këtë fushë me figurën e Verhoxhës, e morëm edhe një farë aprovimi edhe nga udhëheqja për nëse mund ta realizojë këtë tablo. Edhe mas kësaj, pastaj fillova skicat e para, bocetet e para me lapse, me ngjyra. Shumë bocete janë realizuar derisa është në pikpamje të kompozimit ka pas një ndikim edhe tabloja Leonardos Adhurimi i Magëve, tabloja Leonardos e pa përfundume. Po. Sepse aty figura e shënëmërisë është me të kjarta edhe e rrethume figura tjera më të erta. Në këtë pikpamje ka ndiku për të vendosë paka shumë zgjidhjen kompozicionale të tablos. Tashti pastaj për të realizu tablo në kam shku në Dragobi, aty kam punu, kam marë materiale jetësore, portrete të zonës. Pastaj gradualisht duke i futur, natyrisht mas i kishe zgjidh anën kompozicionale në ashtu, çdo personazh e vendosnja është në atë pozicion që duhesh për tablon, kupton? Ku është sot ajo tablon, nëse mund të pyes? Fatkeqësisht këto dy tablo, Gjumë e Popullit dhe Bisedë për Tokën, u patën ekspozu, u patën qu në tek piramida për muzeun e diktatorit, ishte organizuar atje. Po. Filmas demokracisë, për fat të keq, drejtori i galerisë nuk shkoi për të tërhequr këtë punë, edhe ato nuk janë kthyer në galeri dhe kanë frikë se mos janë shitur të huajve. Them këtë sepse edhe një portret i Enver Hoxhës që ka qenë në presidencë, portret i madh, doli nga presidenca, shkoj të kë galeria TNG dhe u ble për një punojnëse të ambasatës italianën. E kuptaj. Edhe bile, kur kam pas të njoftun me Ettore Sekuj, që ishte këshiltari ambasatës italianën, mëftun njërë në shpinë ti dhe ma tregun portretin që i kështë marë. Rullonë, kështë banë rullonë. Në fakt, kjo është një probleme shumë vepra të para viteve 90, sidomos pas ndryshimit të regjimit, atërë kur nga pronë private, që në fakt nuk eksiston të si termë, ato filluan në shpërndan dhe madje shumë vepra nga institucionet u morën dhe nuk dihet fati i tyre. Në fakt, si do që tjetë ato e një dëshmirë në cishme historison, apo jo Edison? Pa tjetër janë kujtes për mirë apo për keqë që ofshin, janë pjesë e asaj qarë ne kemi kalu. Masanej pozicionimit që ne duhet majmë me disa shenja, simbole, vepra të asaj kohë është tjetër. Fjalla vjen nëse problemi filmave e zemë, si që është ka që në rasti disa herë që është diskutu të asaj për jullë, pra të kinostudios, duhen shoqëru me një loj aparati kritik, pra me një trajtes caktuara, para apo mbrapa, nuk pak rëndësi ka, në mënyrë që të vendosën disa pika mbi dhe të mos merren si vlera artistike shumë veprat asaj periudhe, sepse nuk janë vlera artistike, po janë thjesht propagandë e regjimit të kohës. Shumica e tyre. Kjo dihet. Dhe arti ishte një mënyrë shumë e mirë propagandë. Sigurisht që duhen rujt, por duhet theksu kjo pjesë, që ato ishin propagandë e mirë fillt e regjimit kohës dhe dim shumë mirë se çfarë regjimi ishte. Dhe jo t'i paraqesim si vlepra dhe vlera artistike, sepse nuk dalim mirë, e s'pari një raport me veten, po as me botën që në rrethon, ku krimet e komunizmit apo krimet e nazizmit në vendet e tjera janë dënu dhe vazhdojnë dënohen sa herë që shfaqet rasti, sepse nuk mund kemi tashmë në last argument tonë nëse nuk dim ndajmë moralisht të shkuarën tonë, pra qëfar ka të mirë të shkuarë dhe qëfar ka të keqe, por sigurisht që duhet në rujtë dhe duhet në konservu pikrish për këtë arsye. Zoti Shoshi, e keni dëgjuar në njëherë për caktimin, duke shënë se ju keni bërë kompozimet mda politike, portretin e diktatorit, e keni dëgjuar në njëherë për caktimin si piktori regjimit, edhe cila është përgjigja juaj, që pëtë dhe publikisht për këta?
Tashti kuptohet, duke qenë se umora me figurën e Verhoxhës, vetvetiu rrethet politike të kohës me angazhu në këtë drejtim edhe ishe detyruar që të futesha në këtë rrugë. Kështu që nuk mund të ishte vështirë të shkëputesh masi e kishe fillu këtë punë, kupton? Ma vonë pastaj gradurisht, gjatë asaj kohë edhe unë kam realizuar edhe gjërat tjera, më thënë, kuptohet, edhe pejzaje, portretet tjera, ose kompozimet tjera. Keni vepra të asaj kohë në koleksionin tuaj? Ju kanë gjelur ca vepra të mira që do t'i trashëgoni në breza? Klasë para 90-ës. Të asaj periude, kanë me të pak punë, dhe shë kuptohet, se gjithë kompozimet që ekspozoheshin, shpërndashin për institucione të kohës, kanë me të vetëm disa etyde tablosh, për shemull etyde të tablosh për ato punëtorët e hidrocentralit Fierzës, që kam realizu në atë kohë, ose kompozimet vogla, këshu dimensionesht vogla, vizatime, bocete, naturisht, asaj kohë, por tablo, naturisht, nuk kam të asaj kohë. Besoj që kur koleksionistët vizitojnë studion tuaj, ato janë disa gjërat të pashitshme, ose se janë të pashmushme për ju. Tashti, koleksionistët naturisht kanë marrë edhe mjaft vizatime, bocete, asaj kohë, për shemëll, Maxi Mitro Jorgji ka qenë një shumë koleksionist i fort në këtë drejtim. Po, kemi pas edhe në studio në përmjet disa grafikave që a i ka realizuar. Po, ose të tjerë koleksionist kanë marë skica, bocete, tek unë naturisht asaj kohë. Edison, pa tjetër do të shprejnë një mendimin tuaj, po merë një vlerë të jashtëzakonshme, qoftë edhe në botë, edhe në ankandet në botë, vepra e realizmit socialist. Nuk e dinë se kjo është... Deshat dalë paka shumë aty, atë deshat prek dheri diku. Po, duhet ta filloj me një qëndrim estetik i cili është pjesë e veprës teorike të Gzim Qendrës, i cili ka një teme në doktoratës në Mosgaboj, e ka patur mbi realizmi socialist. Por e ka qëjtur edhe në titull dhe ka qëjtur surrealizmi socialist. Pra, duke ngrit pytjën e madhe, a ishte vërtet realizmi socialist. Sepse nëse ne krasojmë dy mediume, fotografit asaj kohë, me pikturën asaj kohë, shojmë që fotografit në paraqesin një realitet krejt tjetër, sepse fotografis nuk e qarë t'i bosh nëse nuk e përpunon. Nërko që të piktura është tjetër gjë, piktura tjep dorë... Më optimista? Po, sigurisht, tjep dorë për të bërë shumë gjënë, dhije, dalimi është i qartë, mos të ndalimi të kjo pjesë. Kështu që të piktura, me pak fjalë, na delë si kur ne jemi në parajs, nërsa të fotografia delë e kundërta, shfaqet realiteti ashtu si që ka qenë. Prandaj dhe autori në këtë rast, Gzim Qendrëja, ngre këtë diskutim. Pra, sa realist ishte realizmi socialist, dhe thot që nuk ishte realist sigurisht, por ishte një loj surrealizmi, i cili vim dhe njëherë të pika themelore e këti diskutimi që është pra përdorimi arti dhe artizve për ideologjin e kohës, pra për propagandë të mirëfillë. Përse përket pjesës që ka një loj vëmenjet male nga koleksionistët përëndimorë veçanti, për artin e realizmë socialist në Rusi, në gjitha vendet lindjes, pra të lindjes ish komuniste, është një loj fetishizimi në i farë mënyre. Pra, ato nuk shkojnë të blenjë dhe të koleksionojnë këto dhe arti si vlerë e vetëvetishme, por si diçka që u kujton diçka tjetër, apo ndoshta dhe si një loj trendi dhe një loj egzotike, që jështë dëherë ka një shpjegim racional. Êshtë si puna asaj, dhe më thonë, kur shkon dikusht e një veni bugur për të bë plajsh ose për të ngërën në një restoran, shë mas një jave, ndoshta 2000 vetë tjerë. Pra, nuk... është këthyër në një loj mode, trendi, është një loj qudije më vete, kur dikush meret me diçka, ndodhë shpesh që i atashohen edhe të tjerë. Dhe jo dëtërimish ka një shpjegim këshu tipik, por dyshoj, mos është dhe pjesa, dhe më thonë, e një loj ri
zbulimi, e një lloj nevoja për njohjen e asaj periudhe pikërisht përmes artit, sepse një nga gjërat që ka ndodhur me atë periudhë është edhe errësimi në informacion, pra fenomeni i hapjes dosjeve, kjo tjetra, ajo tjetra, arkivat e mbyllura shpesh herë, mungesa e informacionit dhe ne mendojmë se dim për atë kohë, por faktikisht dijet tona, informacionet tona në shumë raste na dalin përgjysmuara ose krejtësisht sipërfaqësore. Është drejt. Pra jemi të etur, sido që të jetë, dhe arti është një mënyrë për ta zbuluar këtë. Zoti Shoshi, pas 90-s, çfarë të rrjedhë mori krimtaria juaj? Ne pamë edhe nga xhirimet që kishim në insertin tonë që vazhdoni, në fakt ende të pikturoni. Dhe për më tepër jeni pjesëmarrës çdo vit në ekspozitën nëntore, pra nuk mungoni asnjëherë aty. Tash ti kuptohet, unë i përkas më shumë ati mentalitetit asaj periudhe se sa mentalitetit të shekullit të ri, kupton? Po mirë, ju në një farë mënyrë bëni mirë, se ndryshe. Jam i lidhur shumë mas atyre imazheve të asaj kohë, kupton? Në i gjënë, naturisht, dele dhe në i gjënë e re, këshu, kuptohet, por më shumë jam i përmbahem atyre imazheve të dikurshme. Që vazhdoni sigurisht të njëjtat motive dhe ju i krijoni në mënyra të ndryshme, ashtu sikur se është edhe rasti i tablos në fjalë që ne kemi në studio, që e that që është një burim imagjinatës, por prapa kësaj qëndrojnë vite eksperiencë, qëndrojnë shumë skica, shumë vizatime, shumë kohë të kaluara besoj në zonën e Zadrimës. Si e kënë djerë, le themi, vëmëndjen, bështetjen gjëtë këtyre viteve? A ka qënë ajo, ashtu si që ju, keni dashur tjetë? Të shime thënë të drejtën, ne ekspozojmë për shdo vit me shok tjerë të ri apo të vjetër në grupimin nëntori. Por nuk kemi në një mbështetje, si thush, nga institucionet shtetërore për të financu në qikë. Ne jemi detyruar të paguajmë për salën edhe të marrim punë përsëri mbrapsht në studio, sepse shumë rallë mund shitet në një punë, para më shitur një punë, mu para 5-6 vjetëve, atë që mund themë, mos e për. Kështu që i kemi disa vështërsi në këtë pikpamje. E kuptoj, po pse ndodhë kjo? Vështërsit e liris. Kjo, vështërsit e liris pa tjetër, po pse kylloj në diferentizmi, do thoja unë? Vetëm një rast ka qëllu që bashkia në ka sponsorizu për të pagu salën, edhe pastaj nuk ka ndodhë në i herë prapë. Jo, do thoja në faktin në diferentizmi edhe nga publiku, nga tregu, se jemi në një treg të lirë, kështu që pa tjetër që duhet funksionoj edhe pjesa e shqitjes, sepse për ndryshe ju si do të kryoni, si do të blini materiale? Pjesa e shqitjeve është shumë dimensionale si diskutim. Ka të bëj shumë edhe ju si media, më rasin konkret, dhe më thonë, Art Candy është një investim jo thjesht në pikpamjen, dhe më thonë, të tregut, por edhe kulturalisht, pa tjetër. Por zhju një lojë vëmendje në lidi me këtë pjesë. Unë shpesh e kam thonë, për të kalu ndoshta një diskutim që paralel, por që ka shumë lidhje me këtë pjesë, që mënyra më e mirë për të bëjë pasur, është merresh me artin. Dhe më thonë, të koleksionosh vepra arti, por jo shpejt, jo si me industri. Me kohë. X industri apo Y industri, si shë nëllë që helën trek dhe e mërë fitimin direkt, por me një loj, do një loj kohë. Për shemull, sot e kësaj dite, familjet, ose mësak pasarësit e një kasapi X në Paris që shkonte Picasso-ja me ble mishë dhe nuk kishte lek me ble mishin, jepte një, apo dy, apo tri, apo 20 piktura, ato piktura, ajo familje, ati kasapi, pasarësit i kanë koleksion privatësot që e qojnë nga njëri cep në botën dhe fitojnë miliona dolarë. E drejt, e drejt. Po mirë, Picasso më pas disa prej punëve që shiti liri i ribleu kur u bëj famë shumë, vetëm që të mosullë të standartin e veprëve. Për teja saj është ky fenomen. Pra, mënyra më mirë për të investu është për një të ardhme ose për një trashëgimi të sigurt është padyshim vepra artit. Sepse çdo di që kalon asaj rritet vlera. Nuk është si objekt industrial që
përdoret për një periudhë të caktuar dhe është i destinuar dalin nga tregu. Një vepër arti sado e vakët qoftë, edhe ato më të dobta qofshin, do marrin detyrimisht, nëse jo vlerën artistike, marrin vlerë historike. Pa. Ka një vlerë të padiskutueshme. Kemi edhe shumë pak minuta në dispozicion për të pjesë. Zoti Shoshi, vazhdoni pikturoni akoma në studion tuaj? Po natyrisht, po. Vazhdon. Keni po të njëjtën lirshmëri apo sigurisht që tani? Pardon? Keni po të njëjtën lirshmëri që keni pasur? Le të themi në hedhjen e panelit apo sigurisht që me moshën disa gjëra ndryshojnë? Tashti kuptohet, i thonë 56 vjetë krimtarije dhe vetë vetiju, tashti trupi edhe lodhe, kuptohet, po naturisht unë e kam pasion të vazhdushëm edhe gjithmonë jam në studio, punoj diçka, bëj një vizatim, bëj një bocet, e kuptohet edhe jam vazhdimisht në kërkim. Rituali për diqëm, thëmë. Rituali për diqëm. Tashti desha të thëmë edhe këtetë. Pa tjetër. Thënë, fatë këtësisht, unë kam qenë para disa vjetë, bisedu me dhe njëherë në bashkë, para disa vjetëve në Francë, me një mikun tim prej Kosovët, tek një piktor që jeton të, piktor shqiptar që jeton të në Honfleur, atje edhe, ajë, emri ti ishte futur në listën bashkë me gjithë artistët bashkohor me vlerësimin e duhur. A kupton? Kurse tek ne kjo nuk ekziston fare, dhe më thënë. Unë, dhe më thënë, mundëshes në i punë me oscilacione. Kush ka mundësi e blen me qmimin e dukur, kush s'ka mundësi më du t'ja ullë qmimin. Fillon pazari. E kuptojnë, pra kuotimi i drejtë, përstaktimi mungon. Në fakt, du t'ishte një përcaktim edhe për artistat gjithë me vlerën e tyne, sa kushtojnë që të dihet publikisht, do më thënë një gjënë t'ilë. E drejtë, në fakt, edhe kuotimi artistëve shqiptar ka qënë njëndër qëllimet e këti programi. Unë një jam shumë mirë njëse për pjesë marjen tuaj, e vlerësoj shumë që a erdhët në studion tonë, datë këtë biset të sinqert, dhe mbi gjitha që zjodhët një pun nga koleksioni juaj, një pun që e keni shumë të dashur, dhe e stollët në programin Artkant, që ne rikujtojmë edhe njëherë do të qëndroj në Ankant të paktën për një javë, duke nisur nga çmimi fillestar 3500 euro. Unë ju falenderoj, edhe ju uroj një fundjavë të këndshme. Faleminderit edhe juve dhe Edisonit, faleminderit për vlerësimin edhe për kritikën. Ishte kënaqësi. Mirë të dashur miq, do të shkojmë në publicitet, rikthehemi në pjesën e dytë të programit me një tjetër vepër.